Tani... Je shplerë? Po. Mos e qyte shok Kristin. Do që është shplerë. Po fiti aty, se ti je i mirë me të gjithë. Tani? 15 ditë? S'besoj. Këto 15 ditë. Është mangshme, si jemi kudo, do të ndej... E shoh Kristin edhe tek një person që është i keq. Jo, i mirë me të gjithë. Unë them ai është mirë jashtë. Ishte këtu në lojë është mirë. Po më mirë që nuk është të ku ishte, se ndryshe ishte më keq. Me, Se do të ishte bukë e përditshme pastaj. Eliminoj këtë të mendoj. Kurse tash i thjesht nuk shef më. Në kuptimin e fjalës si Është duke më pa kollaj më lojën shumë. dhe si mund të Si ndez. a mendon që në një gjë edhe e mirë e jotja këtu mund ta ngacmoj atë jashtë që të të bëj keq? Tash e shikon mirësinë e gjithëve, se i ke shumë qartë. Nëse ka te kalim, jo. 30 milion herë, apo jo? Po pse mos ma këtë që më Në të kundërt, ta provoj. Sepse do unë duket që jam e mirë me të gjithë dhe Don't care. Po do jep një pak orë për mua këtu. Mendon që ajo do me këtë natyrë Do them dy më të fortë. Anesti, pos anesti, mirë. asaj që ka ndodhur mund të të bënte në një Ta kam fjalën, ne? jo. Do të heq ti. Të mirë dhe këtë. Ta zem Një vit.